Mirëmbrëma të nderuar shikues të DTV-s, ju që po qëndroni pranë ekraneve tona. Sonte do të flasim për një temë e cila na shqetëson, na preokupon dhe na e vullnet për punuar të gjithëve. Një temë e cila në një sinonim i një suksesi të një njeriu shumë suksesshëm, e dim që është shumë lehtë që të flasim në teori për suksesin, por është shumë të vështirë të përballesh me një njeri i cili e ka shijuar dhe po e shijon suksesin, por ka punuar edhe me shumë mund rreth këtij suksesi. Po flasim për një shqiptar i cili është lindur dhe është rritur në Gjermani, një shqiptar i cili na vjen nga Gostivari e që kemi nderin të kemi edhe në studion tonë. Ai është një afarist shumë i suksesshëm dhe unë dua ta prezantoj pa humbur kohë për të shkuar hap pas hapi deri në majën ku ai sot e gëzon. Përshëndetje i nderuar, mirë se ke ardhur. Mirë se u gjetë. Pra, me mua në studio është zotri Sali Ajdini. Do të flasim për shkallët e suksesit, është e cika shumë e lehtë të flasim për formulën e suksesit, por vetëm nga një njeri cili ka arritur gjitha këto, do të mund të mësojmë edhe të na jep motiv për shumë afaristëri të cilët janë në më dyshje rreth drejtimit që ata e marrin. E cika, në fillim që është shumë lehtë flasim në teori për suksesin, e besa dhe të lexojmë nëpër artikuj të ndryshme të revistave të ndryshme për suksesin, diçka që na duket shumë e lehtë, por kur ke përballë një njerëz i cili ka arritur dhe i ka tejkaluar gjitha këto, besoj që është një emocion veti, po edhe një farë lloj shkolle edhe për gjithë neve të rinj. Fillimisht dua të falenderoj që ke ardhur, ke marrë një rrugë gjatë edhe ke ardhur edhe je këtu në studio. Do doja të riktheja në fëmirin tuaj. Si e përkufizoni fëmirin tuaj? Po, fëmiria ime ka qenë e mirë, mund të thëmë shtu, se babën e kam pas në Gjermanisit, të shtu, edhe ka qenë gjithmonë punëtor, edhe ka qenë vozici kamionave, mauneve, edhe e kam pas fëmirin shumë mirë, edhe të letë. Po, arova të cikë më fillim që ju jeni në fushën e shpendicionit dhe logistikës, pra ndaj edhe përmende baba në tuaj të cilin është marrë me kamion edhe ju i keni shku rrugës tina. Cili ka qenë dështë ajo shkëndia e parë që ti i ke bo vetës edhe të ka bo ajo shkëndi që me ndjek rrugën e babës edhe me arrit këtu ku jesën? Po, baba im ka qenë si shoferi kamionëve me një firmë gjermane edhe për him moshës 6 vjetë, më ka marrë edhe mu si fëmi me vete, i kom pas me rakë ato kamionat, se gjithë shka ka qenë për mu, që ka qenë e madhe, ka qenë interesante, se ishte diçka, kur e shifësha babajnë tim, se si e urdhënon gjithat kamion, më vinte për mu si kurse aeroplanin e levizën aty. Edhe që këshu lindi dashuria e kamionave, edhe si i vogël, si i fëmi, kam luajtur me kamiona shumë, kam bërë ndërtesa me kartona, sikur se e kom pas firmën time, e kom pas ondra ato, ondra e kom pas gjithmonë këtë punën e logistikës, spedicionit, t'i kiem një ditë kamionat e mi. Po, e tim, zakonisht prindrit në përgjithësi, kur kam fëmijët e vegjët, gjithmonë e ideojnë një farëlloj plani se qëkar do të botë fëmija në tardhmen. Ka pas baba juaj ditë qka tjetër në plan për juve, apo e ka ditë gjithmonë që ju do të mirëni me këtë biznes që keni tani? Jo, baba i tim nuk e ka ditë se une nga mosha 7 vjeqare fillova me futbolin në Gjermani. Kam qenë të ekipa e Schalkes 04. Pej fimiris, por me 16 vite pata një ndeshje, më thonë, e thiva komën shumë keq, edhe që aty përfundoj karriere e ime e futbolit, se andra ime ishte të bojmë futbolist, po ja, nuk ja doli ashtu. Po, ka qenë ndosht amiku që të katon që nuk mund është me vazhdumo me futbol, apo aty ke pos një farë loj reflektimi për vetën tonë dhe që nuk du me vazhdumo me këtë fa? Ajo ishte nga mjeku, edhe tha, këtu karriera jote, mbaron, mbyllet. Po, veç si du këtë vite mrapa mjekut, ja pas ke pa hajrin pak edhe futbolit. Po, ja pa më hajrin, po edhe ashtu, se mos kishte qona jo. Dhe fëllon, ishte... Po, gjithësësi do t'ishe një shqiptar shumë i sukses shumë edhe në anën e futbolit, sepse e dim që ka shumë shqiptar cilët janë sukses shumë. Po, që ashtë e ishte qëlimi. Po, nga dalë shkum të mosha 16 vjeqare, të doja të dija se si ka qenë zotri Ajdini si një adoleshent i lindur dhe i rritur në Gjermani. Une, si shqiptar, gjithmonë e kam rrujtë edhe identitetin tem në Gjermani. Gjithmonë kam pas qef të prezentoj
se kush jam realisht, po marë parësi se ka, jam në shtetë Gjerman, po e s'lun rolë se rënjët i kam shqiptar edhe jam shqiptar. Edhe pej shkollës fillova si mekanik i kamionave, mas të ndaj dola edhe une si vozici kamionave, edhe mas të ndaj u bo puna, lindi ideja që të hapi kompaninë time, se nuk ishte për mua ajo të punoj për dikantë. Më thonë, ishte qëllimi, desha që gjithmonë të jem unaj punëdhënësi që për kushte më të mira të punëtorëve, se nuk i kisha vetë kushtet e mira. Jashtë shkrimeve që ka shkrime ndryshme në për revistat ndryshme të biznesit, gjithmonë e kërkojmë atë formulën e biznesit, të një biznesmenit të sukseshëm. Keni ju personalisht ndo një formullë që do një mënda me njeve, apo duhet me mbajtë më shriftas? Jo, formule e biznesit është kërkon shumë disiplin, duhet jesh që vëndosët, edhe duhet atë cilë, ose si të them, qarë do në të arish, atë ondërën të ndë, t'i shkojsh në basë, edhe gjdo se në të arijet. Edhe gjithë mund duhet, besoj si pasjush, që me dasht punën të cilën e bëni? Po, punën ti me e bëjë me gjithë zemër, me gjithë dashurije, edhe me thonë, ka fillim, dita ime, me thonë, në ora 5 e gjithë të mëngjesit, mbarim nuk e dim se kur mbaron. Me thonë, open end. A është kjo manija e gjithë biznismenve të sukseshëm që me ushqyen mëngjes shumë herët, edhe ndoshta njëra ndër gjysma e formulave të shumë formulave tjera? Po, kjo është se kur të flenë qerit, duhet me punu. Edhe që ati, me thonë, ditë mund t'jesh një hap, dy hapa para konkurentit ose ati që e bënd njëtin biznes për mu. Gjithmonë në përfushat të ndryshme, si kur në fushën në artit, kulturës dhe sportit, po e të biznisit, shëqëria në përgjithsi e shetë gjithmonë vetëm kur arrinë e majat e ati suksesi. Por do doja të futemi shumë thellë në për rrugët të cilët keni kaluar personalisht për të arritur edhe për të ngritur biznisin dhe cilin e keni dashur gjithmonë. E dim që ka pas vështërsi edhe një hapë me marë për ndoshta edhe për një universitet, krijon shumë vështërsi, e mos flasim edhe për bizneset ndryshme. Të flasim për vështërsit që ke arrit edhe ndoshta për atë rrugë që ndoshta ke dashur nuk ty në gjysmë ose ke vazhdu pavarësisht të gjëja që t'ka dalë për para. Por une kur kam fillu me një kamion, si vozic vetë. Këmë thonë ajo ka zgatë 2 vite, deri sa e pata punëtorin e parë, kamionin e ditë. Pas 2 viti, mas 2 vite e gjysë u bon i treti punëtor, edhe që ashtu me vështërsia, kam pas shumë probleme, kam pas se nuk ka pas punë, kure kam hap firmën ka qenë viti 2008, kriza botnore. Më thonë që atëherë se mura unë e thash për vetet, ja tani, ja askur mo, se kur ka kriza botnore, njeri ja humbja fiton, që këtë di janë, dhe di pika. Unë e zgjodha të hapi firmën, kompanijën ti me ID një shpedicion dhe logistik, edhe ja dola, dhe me thonë, dola fitus, me siguri me shumë probleme. Po, dheri tani që po flasim, u bën dy gjana, ndoshta jo të këndshme që të kanë dodhë njëtën tënde, po që ja ke po hajrin. E para ishte futbolli, këmba e thyër, dhe dyta ishte 2008-a kriza botërore, pra atë që ja ke po edhe hajrin. Më të regon, kur ke fillu më kritën fillim, ke pas persona ofër vetës, apo ke pas dhe persona që ndoshta më shumë a i zëri tret që të shtynë për me u tërjek, se sa me shku për para? Jo, ato nuk e kom pas kur një zonë tret, a i zonë i tret më ka thonë gjithmonë që e qësoj ose do të bëhet mirë. Edhe që ajo më ka thonë, më ka motivu hala, normalisht edhe familja më kam përkra. Me thonë, kam pas shumë pak ko në fillime. Tash nuk është më ndryshe, por pe fillimit kam qenë i vendosët, që para po e mbas jo. Që ti ka qenë ajo, besoj që fillimi i suksesit, që nuk e kam ndërprej, ose nuk kam mendu një herë të thamë, deri qëtu edhe ndale mo. A gjithë më kur kam arrit në atë situatet më të vështira, i kam thonë vetes, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe
arritëm sukses. Po, mendoni që pikrisht kjo është dështimi shumë njerëzve të cilët e synojnë suksesin që kur arrinë për sprova të ndryshme të vështira në jetën e tyre të rrihiqen? Po, aty është. Që aty dështojnë shumica e biznesmenëve ose kush fillon me biznes. Edhe cilë është rregulli juaj i artë në biznes, atë rregull të cilën nuk e shkel asnjëherë? Drejtësinë. Do të thonë duhet të jesh gjithmonë i drejtë, korrekt, edhe kur mos më i bëj dikujt dëni sherr për ta penguar, për ta dëmtuar dikënt. Do të thonë tri rregullat kryesore që besoj që janë edhe tri veçantitë kryesore të cilat e çojnë përpara një njeri. Po, patjetër. Sa i përket shoqërisë, e di që edhe shoqënia luan një rol shumë të madh në jetën e një njeriu. Keni pasur ndoshta pengesa apo shtytje përmes përpara sa i përket shoqërisë? Po, pengesa kam pas, por nuk jam, si thon, nuk e kam vendu mendën ative që më kanë dashur të mbajnë pengesa, edhe e kom shikuar punën time, rrugën time, nuk e kam dëgjuar atë. Normalisht e kom dëgjuar, po nuk e kom pranuar si të mbajnë pengesa, të mbajnë dëm. Po, a është veti ose përfitimi një njeriu suksesshëm që t'i mbaj personat që ndoshta edhe është shkënjur nga ata afër vetës? Po, është. Se deri dikun, mas ndaj e kuptojnë atë se kam të gabu. Që a kemi mundu t'i bëjmë këti, edhe ala kom kontakt shumë të mira me ato persona që kanë mundu të më bëjmë pengesa. Kjo është një mësim shumë i madhë për shumë persona cilët ndoshta e mbyllin derën e për një person tjetër. Gjuhën Shqipe po e flisni shumë mirë. Ke lindë edhe je rritë në Gjermaninë nga një familje shqiptare nga Kostivare. Ka pas në të njerë pengjesë në Gjuhën Shqipe sepse komunikimi juaj është shumë në nivel, edhe sa keni arritë për me rujtë këtë gjuhë, të e marë parasysh që shkollimin, punën e gjitha këto keni pasur në gjuhën Gjermane. Normalisht gjuha duhet ruhet, në familjen time, në shpijen tonë u ka folë gjithmonë Shqip. Edhe babi im thonë të gjithmonë se Gjermanishën do të mësësh, po Shqipën mos e harësh. Edhe gjithmonë ka tjena ajo puna që në shpijen u ka folë Shqip. Edhe shqyqyrë Zotit, ka persona që në vendin temë ose në moshën time që kanë linë Gjermani, nuk e dinë Gjermanishën, po une besoj, mendoj që i ditë foli mirë. Tash, sa është tamam si që duhet të vlesoni edhe ju. Po flasim pak edhe për kompanin tuaj, cilën keni arritur me shumë mund edhe shumë pun. Aidini Edition, apo? Aidini Edition i kam kamionat. Kamionat i kam special pak, se nuk janë kamiona që vinë nga fabrika, ashtu si që kanë shumica, po unë i specifikoj pak me do drita që ka ju ve edhe me kariket që ju bëjnë drime në karike, se me ato edhe duhet të prezentoj edhe kombin tem, shqiptarin. Po, për diri sa po flasim, lusim regjin që ti shfaq këto kamiona cilat i kanë edhe një veçanti shumë të madhe, të e marë parasysh që përmendëm edhe gjuhën Shqipe, ju në mbajtësit e kamionave i keni edhe flamurin kuqezi. Po, e kemi flamurin kuqezi. Në gjitha kamionat? Në 70% e kamionave. Po, qësa kuaj keni bo këtë? Kjo ka lindë kjo ideje me 2017. Të kamionat kam fillu tja ndroj kariket, shkaku i asaj që ta din personat ose ta din njerëzit se kush është Aidini, gjithmon a italian, a turk, edhe thash tja ve flamurin edhe ta din se qka është Aidini. Besoj keni punëtor shqiptar edhe punëtor të nacionaliteteve tjera? Po, kemi. Kemi shqiptar, kemi turk, gjerman, rus. Si kam pritur rust flamurin në kamionin, flamurin që zë? Rust e kam prit shumë mirë, po Macedonve pak ju, se kam edhe Macedon, ato e kanë, nuk ju pëlqen pak, po me do mos është pa qeter. Është prejnë pak nacia, po evrejtën ka mimika dhe tyre të tyres? Është evrejnë ka ftyra si nuk janë të knaqet, por
E fiton bukën aty edhe... Kështu thotë, ja, po, s'mirë është. Kështu mirë është, po. Po, kjo është një arritje shumë e mirë kur një, ndoshta, një punëtor nga Rusia dhe pse jo nga Maqedonia, të shetë që një shqiptar, pavarësisht vështirësive që i kanë kriju pikërisht nga këto dy shtete, ka arritë me qenë në majët e suksesit bizneseve të ndryshme. Sa i përket punëtorve shqiptar, po du... Nuk për specifikoj me shqiptar, okej, okay, importorve të gjithë dhe në përgjithësi, po du më më spiku sot realitin nga ju lidhjen shef punëtor sa i përket kushteve që ju i kryoni punëtorve tuaj. Po une pse jam vetë shofer kamioni, do më thonë si kom fillu, e di se qka i nevojitet një punëtorit, një shoferit. Do më thonë, une i kom bo kamionat ashtu, si kurse e voziti vetë ato. Dhe me thonë, kamionat janë me karike, kanë masaj, funksionat masajës, është klimatizume, kanë televizor, kanë frigorifer, kanë mashinë, espresso e mrenda, kanë mikrovele, si i thunë asaj... Dhe me thonë, çdo kusë, se ka shofer që është tanë javën rrugë, si delë në tanën, edhe kthehet të premten ose të shtunën më njësë, edhe a jeton në kamion. Dhe me thonë, duhet që ndihet gjithmonë i knaqët edhe tjetë atëherës e tregon fuqinë punëtore ose e tregon atë një falemnderim firmës, kompanisë. Edhe je gjithmonë i bindë që ai punëtor 100% e bën viteve javën punë. Dhe me thonë, kjo është njëri ndër cilësat e suksesit kur vetën e sheh pikë pari si punëtor edhe nevoja ti plotëson si kur tishte për vetën tënde. Qashtu. Edhe e kam prit punëtorët mirë besoj këtë që. O, jam shumë i afërt me punëtorët. E kam prit shumë mirë. Ato presin normalisht, presin ma pak se sa që i kanë. Edhe vetë habitën se si ka mundësi një firmë, një kompani, të bone kaq shumë për punëtorët. Po. Realisht, sa punëtorë numëran firma juaj? Për afërsisht. Për afërsisht, jemi bajegi, tëri kemë dikun 70 kamiona, po logistika, ato, se një në dikun 150, se di. Se di sigur, të po. Me thonë, që këtu du t'jenë dikun. Po, normal, se i keni ata menagerët që të përkujdesen për që ta këto punë, po. Por vetëm do ashtu me ditë. Po edhe shtona të për shtë ditët ndryshojnë, se tash me e marë ashtu edhe kemi në janar do të na vinë apet 11 kamiona 3, edhe apet shtot e suma e kamionove që ashtu ma pa punëtore shtonë. Po. E kam fatin që për çdo vit kam një arritje të mirë që i shtojmë punën. Po, kur jemi këtu te kamionat, ne faktikisht kemi poseduar një video cila tregon edhe një kamion cilët vozitet pa shofer. A mundesh më na sqaru më shumë këtë punën e kamionit pa shofer? Po, kanë dalë këto Mercedesat e ri Actros 5, janë me Miro Cams edhe këto kanë një funksion si makinat, por kjo është ma e specializume sa i përket kur për të hecë vetë. Edhe jam ndër kompanijet e para që i kom përësit Mercedesat, që janë special, do të thënë, ka pjatimve kamionave, ka 400 bot, edhe 5 pjatimve 400 i kom une në kompanijin time. Janë quen Edition 1 edhe janë diçka special. Po, sa so ka qenë sfiduse me pas kësi kamionot e marë parasysh që ndoshta edhe vozitësit tjerë në rrugë mundën me u friksu pak? Po ati janë nuk mundet gjithë kusht i janë të zgjedhet, të Mercedesi, po, janë të, nga Mercedesi zgjedhet se kush mund t'i marë atë si kompani. Por shkaku i kamionove si përmba, dhe me thonë, si i mbajmë kamionat, no, si e kam këtë njëtë me drita me ato. Normalisht se ju interesan edhe Mercedesit t'i kesë ajo kompani ma shumë që e prezenton edhe Mercedesin ti në të momente. Edhe që ashtu lindi ideja, dhe me thonë, pej ati momentit kur u ka shpallë ki kamion, më kanë marrë nga sala e shpallës, më kanë qunë një foto në WhatsApp, edhe që ati e kom bo porësin e 5 kamionave. Edhe i ke ditë që e ke marrë vendimin e duar?
Po. Po. Thonë zakonisht që sa do i talentuar ose i dishëm t'jesh, po nuk qëllove në vendin edhe në kohën e duhur, nuk do të mund t'arrish sukses. Sa mendoni që kjo është e vërtet? Po, kjo është një fjalë shumë e vërtet, por unë për vetë thëmë, po nuk e patit dashnin në ato që e bënë, që ose që adonë të bëjsh, e ki këtë. Po nuk e donë me shpirt, me zemër, atë punë që e bënë, dështonë. Ndërkohë, në firmën tuaj më duket keni edhe disa kamionat të cilat ju i testoni edhe më vonë i jep një lijen si aprovim për mu përdorë. A mund të shmë nga tregu pak më shumë vetë saj? Po, jemi në kontrat me kompanien Iveco. Jemi e vetë me firmë në Gjermani që testojmë Iveco-n më të ri. Ka më thonë vëmendje, iDini Edition iDini Edition 2020 kjoet, po. E cila testojnë kamionat e një kompanije tjetër që është shumë e fortë. Iveco, to me thonë konkurenca e Mercedesit. Jemi të zgjedhur edhe jam shumë krenar për ato që më kanë zgjedhë mu. Edhe kam bile do fotografi ose do video kur i prezentohet Dortmundit, në duke se është një vend, gazetarve, se si del ajo nga garajë ose si di si ishte. Dhe se unë nuk pata, për fatë kesh, nuk isha mati, nuk mund atë arrejt se kisha isha në termine tjera, por ma solën videon edhe kishte dalë shumë bukur. Po, unë gjithë të zitë falenderoj që përveç angazhimeve që kjo ardhë, e di që kjo ardhë për punë, ke gjithë kohë me zhvillu dhe një intervjiz bashkë me nga të regu suksiset edhe pse jo mi e vullnajt shumë trive, po du mund dalë tek takimet që i ki takimet afariste ndryshme me, pese që ke pas me shumë nacionalitetet ndryshme në përbot. Më dregonë cili nacionalitet në këtë rast ka qenë më i vështiri me arrit një marveshje me ta? Cili ka qenë më i vështiri? Ma i fështiri ka qenë, të thëmë kështu, unë për vete nuk mund thëmë se kam pas vështirësin asaj për këtë takimeve, sepse gjithmonë kam qenë i drejt, edhe që ato që ajë komendu e kam thëmë, edhe asë njerë nuk jam livdu se unë jam i mirë, unë jam kështu, gjithmonë kam thëmë, do në të dishku shashajdini, duhet të testojsh, edhe atëherës e për mendimin vetë. Kështu që normalisht kam pas të pengesat vogla, po nuk... Mirë, kështu më direkt, je penalizu nëjëherë me dikon që për vetë faktin që veç ke qenë shqiptarë? Jo. Asë njëherë? Nuk mund të thomë, se edhe gjuën kure fletë mirë, Gjermoni, sa i përket tash gjithmonë rrugët ti hapën. Gjermoni nuk është person, ote nuk janë persona që të të pojmë pengesa kur je i aftë. Atë aftin e ndimojnë. Po ka pas do shqiptarë që më kanë bo do pengesat vogla, por nuk ka problem. Ok, gjithë mu, po bojem e pak modest në këtë rast. I kom hala shok, që ajo është du të thamë se... Po, që ta ma erët, po, i kom shumë shok të mirë tani. Po, ta ma erët që lidhjet i ketë një, i ta bile pak dhe më të mira. Si e shini zhvillimin e biznesit në troje tona shqiptare, nuk përdu me nda shtete, po flasë për qita troje tona shqiptare, e di që ki një hori në këtë rast. Po, por mua është pak vështirë të punoj, kisha pas shumë qef të kjem kontakte, të kjem bashkëpunime me kompanijat shqiptare këtu, nëse ka edhe shumë kompanija produse këtu që e që nëzerin madhin jashtë shtetit, por shkaku i këtimve kufive, dhe me thonë, është pak problematik punojsh, ose, si të thamë, me këto kompanit, dhe me thonë, une për vetë, ose të thonë shkurt shu, une jom kufizu vetëm në Gjermanit punaj, mos dalë jashtë shtetit. Shka ku i dokumentacionit, tatimeve, pa. Dalim të një pjesë e cila është shumë humane dhe cilat nga bojnë shumë njerëzorë për balë fatkecive të ndryshme cilat njeri ju sprovohet në jetën e tyre. Para se dalim të kjo, në lusë regjin të shkëpuz disa sekuenca një video të vogël dhe ne këthejemi për sërinë në studio.
shqiptarët janë aq të mirë sa do të na gjenden. Realisht shtëpia u arrit, pastaj gjërat u bën dhe më mirë, shumë vizitorë kanë ardhur te Kasani. Un do të përmendja vetëm Sali Ajdini është një besimtar, e ka është edhe shqiptari jon, ka qenë për vizitë ke shtëpia Hasanit, e ka tronditur kjo histori dhe ka ardhur e ka vizituar. Dhe po tregoj vetëm një rast, që tha të lutem thuaj edhe Hasanit çdo muaj, unë e pata thënë atëherë sot po e tregoj këtë, nuk e kemi përmendur më. Po. Tha çdo muaj kam dëshirë që si dhurat nga shpirti për ato dy vajza, dy engjëj që kanë një sprov, 500 euro çdo muaj janë, as mund ta quash pension, është dhurat shpirtërore e atij djali të mrekullueshëm Sali Ajdini, quhet, jeton në Dortmund, Gjermanisë, është nga Gostivari. Edhe ajo ishte një vepër e cila nuk do të mbaronte vetëm me shtëpinë, se ajo kur të kaloi 2-3 vjet, ajo shkon afërsisht sa shumë më e shtëpisë. Shqiptarët për shqiptarët është emisioni i cili transmetohet edhe tek ne NDTV çdo të premten nga ora 21 live. Në këtë edicion, pra disa sekuenca, patët mundësi që të ndëgjoni edhe emrin e nderuarit Sali Ajdini bashkë me kompaninë e tij, cili ka ndihmuar shumë familje në nevojë, e që Elvis Naçi e falenderoj edhe tregoj cilësitë e këtij personi. E pa në video, ndoshta është pak e si kleqme me folë për vetën saj për këtë humanizmit, sepse gjithmonë thonë që çka jep dora e djathtë majta nuk bën me ditë. Të faktën ashtu e kemi mësuar ne. Po, pse jo më u bo edhe, ndoshta edhe për shumë shqiptarë tjerë me qenë motivim për me ndihmu shqiptare të tjerë. Ke qenë shumë ndihmus në këtë aspekt, edhe në Fondacionin Firdeus, edhe në datë Macedonisë, ke dhuru edhe kombi, dy kombi. Më të regoni që është lindi kontakti, të e marë parasysh që ndoshta jeni person shumë i zënë edhe keni ndëgjun besoj në përjetët sociale, apo që është ka ndodhë këtë kjo e curi? Po kjo ka ndodhë në emisionin Shqiptare për Shqiptare, tash nuk jam i sigurt a ishte, duket se ishte i emisioni i parë kur një familje dul në skenë aty me ato dy vajzat që Aisha dhe Sidorela, më thonë vajzat e Hasanit nga Gramshi, edhe ai rast në preki shumë keq, kështu që ishte emisioni ditë e premte, më duket se. Të premten ishte, edhe më janë se 2 ose 3 ditë mas i pa aeroplani që shkova ta vizitoj atë familje. Më ju dhonë një ndim ju dhash, edhe një përcaktim të një rok që të kjenë ma letë. Edhe jo ka tash 2 vitem duket se që i funksionon. Do të thonë që i hecën ajo rogë, vazhdimisht. Keni kontakte me këtë familje, shini se po avansohen, po përparohen, po përmirësohet gjendja tyne? Gjendja ti me vajzave është ende e vështirë, se janë ndoshta e dini këtë rast kush janë. Po ne tash çdo kush të abonat dë vetën, një ndim nga unë që mund të abaj une, dikush ndim tjetër edhe dhe më thonë të kam jaftu veç me pa historinë dhe me ju pa aeroplanit. Po, ishte shumë emocionuse, dhe më thonë, s'ka fjallë, s'ka përshkrim, ajo, qa përjeton ajo familje. Po, thash, bile pak t'ja u lecaj, saj përket babajt e tyre që kese për medikamente, për qa kanë nevoj. Po, kjo është e mira që një shqiptar t'i gjindet një shqiptar tjetër edhe në kohën më të vështira. Në besim edhe pak tek Ajdini Edition, po du me folë ma shumë për hapsiren e gjithë ati lokalit të madhë që i keni atje, apo që shumë qujtë hapsiren së të madhe vendit ku i keni kamionat e kritë këto. Ajdini Edition quhet e kamat kamionis që e kombo, a kompanije ime e ka imin Ajdini Shpedicion dhe Logistik. Si përfaqe gjithë në tre pikat e Gjermanisë, kam dikun 106.000 metre katror logistik, dhe më thonë magazin. 106.000 metre katror. 106.000 metre katror. Po, dhe më thonë, ka Herteni, Hamburgu, Potsdami, në këto tre pikat e Gjermanisë. Dhe që aty rrethem rreth sillen ato kamionat. Ajo që më tërhjekun nga historia juaj prapa kamerave ishte që kur ka nevoja dhe ju mund të hypni edhe të sisni kamionin.
Po du me ndohë me juve, pasi që ndoshta, para se me dollë të kjo pytja që po du me bu, shumë shpesh e ndajmë para në tri kategori. Në para në dashurin e shprenume, pequja është në thojza, në para në humanistve, dhe në para në modeste. Por, po mendoj që ju po jepni nga modestia dhe humanizmi, pasi, po, e cekat këtë veti tuajen, ose ta quajmë si të duam karakteristik, tuajen cilët mundesh me vozit kamion, pa pik problemi edhe pse je një afarec shumë i sukseshëm. A mundesh me nda për një vet, ash për krejt shikusit e ndërum dhe të vës? Po kjo, mua nuk më vjen zarë të hi apet në kamion, të ndimoj kompanijës time, si shofer, si vozit i najtur, të hecit, dal, të punoj bashkë me punëtorët e mi. Edhe ajo, plus, ju ebë një motivim veçantë punëtorëve, si thonë, okej, ki ka arrit deri dikun, edhe hala del me vozit, punon, atëherës shtyjnë ato me muë, që mundohen të bëjnë ma shumë se une ende. Edhe, po gjithë shka që ka bëjë, bëjë për vete, për sigurinë e familjes, për sigurinë e punëtorëve, për sigurinë e kompanijës që tjena endë hala ma të sigurët. Mund të më tregoni edhe cilë jonë kontraktorët kryesorë të firmës tuaj? Kontraktorët kryesorë jonë kompanija e Boschit, Temotechnik. Edhe është një kompani Home 24, një logistikë e madhe të mobiljeve, online që i shesin. Edhe ne e bëjmë logistikën prej fillimit dërin të personi që e ka blej ato. Dhe më thonë që ta këtu kalojnë për mes kompanisë. Po. Do anim takë të familja, e di që jeni një njëri familjarë, më trekuat edhe prapa kamerave që keni ty fëmi, po atë që me shëndet dhe që fatë mirat njëtë. Do doja dija të cili fëmi e shë zotria i din vetën të vogët, fëmirin e ti. Cilat jonë ato veti që i ka trashëgu ndo shta vajza, apo djali juaj, cilat e shë dhe të tërhjek më shumë. Nuk po flasë për dashurin ndaj fëmive, është që e pak vështësume. Po e kom djalin që i e shofë vetën të ajë më shumë. Të ajë më shumë, se dhe me thonë, njëtat edhe ajë filloj me futbal, edhe tash me shkollimin, edhe tash ka fillu edhe në firmë, në kompani të mare pjesë, edhe Pesha një ajdin të vogër. Pesha një ajdin të vogër, pa. Po mbesim tash përveç firmave gjitha këto, e përmendëm pak si flash, kaloj edhe humanizmi, e di që e ki shumë bezdit, flasë ashtu të ndalemi të humanizmi, sepse e dim që është një tim shumë ndjeshme. Por, ka rastit që ju ndemoni edhe shumë personave tjerë në nevoj. Keni fështirë me i gjithat persona, ju kontaktojnë vetë, ju kontaktojnë stafi juja, po që shkën kjo procedurë? Po ka persona që i lajmëron edhe në kompani, po kam edhe një mik nga Piroku i Macedonisë, edhe a i lajmëron edhe që shtu ngelin, dhe më thonë, dalin rastet që i takojmë. Patëm tash së shkurtja edhe një rast me një fëmi, që patë gjak derdhje në tru, e që u me operum, për fatë mirë shputoj, edhe mund jeton e një jetë normal. Edhe, sa është besimin pikë pytje të këtë biznismen, kur vjen puna të këndimat e ndryshme, po edhe të këmarveshjet e ndryshme, cilat bëhen me zveti? Sa e lumë në rëllë kjo? Po është besimi, është, dhe më thonë, do të vine ka të dionët. Une, si e kom të fitu besimin të Gjermantë, është edhe hala për mu ma letë për të t'i besu ata. Se ato më besojnë mu, unë i besoj ata, se ato më besojnë në më thonë ka ona punës. Edhe e shofin se kanë edhe ato sukses, në më thonë në përmes logistikës ajdini, edhe atinve ju funksionojnë punët pa pengesa, në më thonë pej filimit dheri në fundë. Kurse saj përket bashkëpunimit me persona tjerë që i përkasin botës e biznesit, keni dyshimet të ndryshme cilat ndoshta duhet më analizu, duhet më këshillu me dikan me stafin e juj, që i keni stafin më të ngusht e gjitha këto, apo gjitha vendimet i marrni vetë? Gjitha vendimet i marrë vetë, normal se bisedojmë, por ma në fund e vendosi vetë. I ndjoj mendimet, i ndjoj mendimet, se gjithkush e ka atë mendimin e vetë, është normal që e ndëgjoj, por më në fund e vendosi vetë. Po, më tërheku shumë kur e cike gjatë bisedës që i edhe njëri perfekcionist.
e don shumë perfeksionin. A përsharojmë qëto, se ndoshta është edhe një veti e cila është tek shumë pak njerës, pasi që e dim gjithë që perfekcion nuk ka askund. Unë kam një problem shumë madh me perfekcion. Jam me të vërtet shumë perfekcionist, edhe mjeku më ka thonë kjo se nuk është mirë, se kjo më dëmton zemër, edhe po nuk mund ndryshe. Nuk mund ndryshe se deri dikun kur pagun dikush një kompani duhet t'ja kryesh punën maksimalisht, edhe më mirë se sa që e don. Edhe siç duket edhe në kamionat ton, ajo gjithmonë edhe perfekcionizmi e qes edhe në rrugë. Më thonë, gjithë janë me një talomat, me sa janë të larë, gjithmonë të pastër, edhe ajo të deri dikund e prezenton emrin e kompanisë, edhe janë të veçantë edhe në rrugë, dhe bien me automatizëm sy. Po, ke arrit me transferu këtë lloj perfekcionizmi edhe tek punëtorët e tu? Po, e kanë kuptu se, dhe më thonë, kur i kanë ato pushimet, kohën e pushimeve të veta, kur i marrin ujtin, pastrojnë kamionat, që kur dalin rrugapet, tjenë pastrë. Po, ata ta zveqen të vedishëm se qka ta në shefin nga punëtorët të ty. Të shumë dhe kjo është një, ju ka hi edhe ative në gjak, se kur i shohin kompanijet, ka, normalisht se ka kompanija që i mbajnë kamionat pastrë, por në këtë rast, një kompani të kese gjithë të kamiona, duken njëtë, pastër se ka arrit kërkusha lanë gjemë arrit, nuk kom pa. Këto e në detaj cilat edhe i tërhek personin tjetër edhe besimin e bjen vendin e vetë. Zotri, Sali, do doja dhja nga ju po të këthejshë edhe njërën nga fillime dhe abonje rrugën ashtu se që keni bërë dheri tani, apo do të keni disa ndryshime në rrugën të uaj drejt suksesit? Jo, njëtën rrugë e kësha bo. E kësha njëtën gjo se e du shumë, punën e du shumë, makinerin, kamionet i du shumë, edhe besoj që, jo besoj, po nuk di qa frigoj, kësha fillu edhe njërë nga fillimi. Nga fillimi, po. Ta është besoj që djali juaj e ka një loj librit ledzumë, se përvojë shumë të mirë cilat babaj vetë mund t'ja tregoj rrugën drejtë se cilat janë ato shtegjët cilat do t'me i marë, nëse veç është interesume me marë drejtimin t'uj. Po, interesimin e ka, dhe që ajo është një pikë shumë e mirë për mu se, dhe me thonë, mos të më shkone mundi kotë, që ajo mundu dheri tani, dhe shpresoj që ta bone hala më mirë se unë. Po, ka diçka që je pishman një jetën tani? Pishman, ti thush, humbjën e kosë kotë. Dhe me thonë, që atë kom problem me persona ku ke mendu se ndimojnë, edhe kam dështë me të ashtu i thikën në shpinë. Por ende i kemi ata persona në lojë. Po, i kam shumë të mirin. Shumë mirin. Ne i përshëndesim shumë ata. Pa qëtër. Folëm dhe i tash për botën e biznesit, po dalim pak edhe ka sporti, pasi që djemë të gjithmonë janë të prirur edhe ka një sport preferum. Ju aktualisht posedoni një klub të futbolit, Sharri të quajtur. Pse Sharri, fillimisht? Po, klubi futbolistik quhet KF Sharri. Shari se është i lidhë gjithë trojët shqiptare Shari. Edhe është një klub që është formu me 1996. Tani jam edhe direkt presidenti klubit Shari. Edhe dumi të shkojmë hala në ligat më të larta. Edhe këtu po vrejt kontributi juaj për kombin, do me thonë. Po, jo, qka është bëhet fjallë për komb. Me thonë, Shqiptaria dale. Gjithë mund të punu për kam, natyrisht. Edhe, ka interesin të madhë me ardhë në klubin e ju i shqiptarë ndryshëm, cilët e din që një shqiptarë si qeni ju është president këtë klub? Ka, pjot, kemi... Aktivitetet e ndryshme gjitha këtu nëse mund është me na i tregu? Po, aktivitetet kam edhe është ma shumë i bënd nën kryetari, me thonë, që miret me ato punët, por une kohën e kam të dilave që shkoj të të lojat edhe ma shumë nuk, dhe më thonë, ju apë urdhën se qatë punohet, dhe më thonë edhe ati nuk kam mundësi të punohet kush pa lehen time ose të vendosit i shka pa lehen time. Edhe sa po kërkon perfekcion në klubin e futbolit? Klubi futbolit kërkon ma shumë perfekcionizmu se
po. Tash, 18 janar më duket e keni edhe një lloj campingu apo diçka të tillë, cilën besoj që kam u përcjell edhe me një kamerë. Më tregon pak për këtë lloj, çfarë më thonë, eventin xhari ose diçka që kam ndodhur. Ato janë shkojnë para përgatitjet gjysë sezonit tash kur do të fillonin fillim të shkurtit, më duket është. Dhe që futbolistët të kien një javë ose dy javë sa do jenë në Turqi, të kien një trening të special që kur ta fillojmë sezonën të jena edhe më suksesshëm se sa që po e kaluam sezonën e parë. Ku pasionani tieni me këtë klub? Se ndoshta mes klubit edhe biznesit, firmës që ju posedoni, është një dallim i madh dhe ju merr shumë kohë. Mendoni me zhvillu edhe më shumë klubin e futbollit? Po, patjetër, se atë për çat punë jemi tu e bë tash ato që të hipim për çdo vit nga një ligë më lart. Edhe shpresojmë me na u bashkangjit edhe më shqiptar, se edhe aty jam sponsor i vetëm që ta çojmë shqiptarinë përpara. Po. Atëherë ne kemi shikues shumë të në diasporë dhe besoj që kur e shuajnë intervistën tonë, shumë shqiptar do t'ju ofrohen edhe të jenë pjesë e sponsorizimit, pse jo, ku ka më mirë se shqiptari me ndihmë shqiptarit. Një klub shumë i mirë besoj edhe ju uroj shumë sukses edhe në këtë aspekt. Si e kalon jetë kohën e lirë një njerëz i suksesshëm apo a ka kohë të lirë një njerëz i suksesshëm? Problem shumë kam me kohën e lirë, se edhe kur kam kohë të lirë, kërkoj diçka me punu. Se nuk, do më thonë, nga viti 2008 deri tani, gjithmonë me punë, edhe koha e lirë është problem këtë une. Do më thonë, edhe kur kam lirë, nuk jam i lirë në kokë, se kërkoj vetë që atë punoj. Oh. Nuk, ashtu jo mësu tash. Do më thonë, s'ka pushime? Pushime, veçëm familjare, kur shkojmë edhe për ndryshe s'ka pushim. Me rëndësi me pas familjen afër, punën e suksesshme, atë që të jetën këtë rast edhe futbolin afër, edhe gjithat mirat. Unë besoj që kemi cik shumë gjana tjetës tënde, nuk e di nëse kom haru diçka, e lirish mund është me u shprej edhe me tregu, me shtu pse jo, po unë përveç tjera të falendroj shumë që të pata pjesë në këtë studio edhe na ke tregu, do shta disa hapa drejt rrugës suksesit. Faleminderit. Shikues të nderuar të DTV-s, gjatë këtyre minutave patët rastin të ndiqni rrëfimin e zotrit Sali Ajdini, një shqiptar nga Kostivari, por shumë i suksesshëm në Gjermani, i lindur dhe i rritur në Gjermani, por duke punuar pa ndalë për kombin ton shqiptar dhe duke qenë pjesë e humanitetit ton shqiptar. Ne do të takohemi përsëri deri në takimin ton të radhës. Mirëmbëçi.